Shoqata Shqiptaro-Kanadeze Kosova, që prej më shumë se 12 vjetësh në shërbim të komunitetit me këshilla, informacione dhe rekomandimet për të porsa ardhurit, për kthime dokumentash dhe me gojë, ndim për refugjatët si dhe për aplikime të ndryshme emigrimi. Zyra qëndron e hapur 6 ditë javës dhe për takime me këshilltarin dhe drejtuesin e qendrës, zotin Agim Hadri, telefononi në 416 760 0172.